ditari i ti ka qenë shtëpi. E kishte marr vllaj se ishte për ta lexuar në aksionin Kukës Peshkopisë, se ishte në zonën e shkollën pedagogjike. Mm-hmm. Ndërsa ditari i luftës ne na është sekuestruar biblioteka e babait 46-ën. Edhe na ka mbet romani Konti Monte Cristos frëngjisht, një libër xhepi i luministët francez frëngjisht, edhe një fjalor italisht-shqip. Nga këto nuk e kemi gjetë. Kam kërkuar edhe në arkiv, se nga 92-shi, me përjashim të dy viteve të Covidit, vazhdoj në arkiv me drejtimet të caktuara. Ju pastaj ku lindet? Ju lindet në? Në fshat. Vetëm unë kam lindë të fshat. Në Golovisht. Golovisht, në Peshkopi gjithmonë. Po, në Peshkopi. Aty bëre pastaj edhe shkollën fillore? Në fshat bëra shkollën fillore, ndërsa 7 vjeçarën të mesmen në Peshkopi, në konvikt. 10 vjeç kam shkuar në konvikt. Pastaj universitetin. Gjimnazin, për gjimnazin ku e marove? Në Peshkopi, në Peshkopi, shkollën pedagogjike. Kjo është një foto? Kjo është foto e klasës time. E klasës tënde ku? Në zonësit. A, kur ti ke qenë mësuse? Kur isha mësuse, po. A, po mirë. Na kanë filmuar se ishte një gjitë me Bigën Ademreka, ishte kjo një anije kineze. Po. Edhe naftohan. A, për ta vizituar. Kishin një koktej që hangër në zonësit e mi, mirë. Edhe pasaj, kjo është kur kam qenë mësuse. Kjo është kua që ke qenë mësuse. Po. Pa, që të kemi pak e apte, ju maruat gjimnazin në Peshkopi, pastaj bërët shkollën e lartë në Tiranë. Po, në Tiranë. Po, degën Gjule Tërsi. Gjule Tërsi. Dhe me një ruat... doli biroja e partisë më ka pas taktuar për në Bashkimin Sovjetik. Por të studuar Bashkimin Sovjetik? Po, hypa në anije, se do shkoni me anije. Po? A i ministrista, kujtë si doli emri, të vinë ministri. Nuk më doli emri, mora valiqën, zbrita. Shkoj ministri. Shkova në ministri, më thanë për Gjule Tërsi. Por, po atë ditë që më kanë miratuar për më Bashkimin Sovjetik, më kanë pranuar edhe në parti, kandidatë e partije, se me që po prisheshin marrëdhëniet, duhet isha e organizuar. Po, që i bje po, 18 vjeç. Po. 18 vjeç, kështë po, mbushu. Po, edhe unë bëja pjesë në organizatën e partisë pedagogve. Mua që një favor ajo, sepse... Duke qënë studente, ndërkohë ishte dhe... Ke... Po, sepse ata diskutonin probleme shkencore, që për mua që një universiteti ty. Kush ishin pedagogët? Kujtohet në emër i madh pedagogësh në atë kohë? Po, Androkliko Sallari, që ishin komunist, ishin Selim Islami, këto të fushës, Alex Buda ishte pedagog ati, Hasan Ceka, Alex Buda ju ka dhënë, mësim Alex Buda? E? Alex Buda ju ka dhënë? Po, qa emër? Bilem njëherë ka ardhë në një takim, se ishte i smur, Aleksandr Gjuvani, dhe jemi në atë grupin që e kemi prit në salën e madhe të fakultetit, erdhi, bëri një takim, se nuk jep të mësimi, ishte i moshuar, e kemi duar të rokitur, e kemi... Edhe... Pastaj, ndroj jetë, po jemi në atë grupin e studentve që... Qa emrash te, qa emrash te, pu qa emrash? Emrat më dhejnë të... E qërem Shabej, e kishim, e qërem